E tina, ky është i pagu gjen, ky ka kamerat e këtë i pagu njerëz, këti i kushton biznesi, për më mujtë më mlon mu më falë, në shka du. Kjo është një trim, një luftëtar i vërtet, kjo është luftëtar i jam, e du shumë, kur folë për statin keq, familjen. S'po du mu shprej. Ta ka mundësin ty, nga e prej ty, ta ka mundësin. Hasan, mi mbrojt vlerat tua, je konë, po. Ilegale, po se ke kry punën e mirë, zaje pa jazidit. Se je të i bo se fa, e u du që ke shkruj mira atina Fatmir Sholl, edhe shollëve tjerë. Mi thonë, o, sholl, mos e përdorni emrin e Fatmirit. Se Fatmiri 100 herë ma i mirë se ju. Se më pakon burra, s'ka nevojë më shku me thonë, që ke jam mutit, ma ka vra mixhën. Këtu është problemi, ta mbrojmë të vërtetën. Jo, unë nuk di qysh me kërku falje, po. Mu i kërkoj falje publikit njerëzve që e shohin, ta po. kuptojnë drejt punën teme. Jo, jo, që për për Faleminderit shumë që ma kanë mundësinë në hapësinë. Se jemi minutat e fundit, basa sa çka ke me thonë për fund. Për fund, a? Krejt... Ky po të le fajtor ty që se ke mytë që e ullin. Që ke shkruja jo, jo, fut. S'ka që a blen fajtor se unë... Po ti i lapit je burë. Jo, jo, këto punë shteti o dasht me kry. Ja shteti, jo, ja shteti, jo. Jo, na, jo, na. Jemi demokraci. Po 90% shqiptarët jonë konë, e kanë lënë vetën Kosovën. Po jemi... Jenik, pa, o, jenik, për si gratë, jenik, para grave, jenik. Po shteti ka këto punë me i bo, shteti do të me largu ato, me qitë, me tonë. Në shtetin tem jetojnë serb, në shtetin tem jetojnë serb, i kom aty kojshi. Me dëbu, me dëbu. Në, në, qyre, qenit ja kam 400 euro, sebi e kom kojshi aty une, i shoh çdo ditë. Vjen keq. Në, në, që 26 vite, prit, që 26 vite. Vjen kombi, ju vjen buka. Buka gatshme vjen, nuk bojnë buka ta, esh. E mojnë rrogën, e mojnë bukën. Ham për Serbie, ham për ne, ma shumë e dojnë Serbinë. E vërtetë është kjo, po. Ju vjen buka në klinë, unë i kam. Kur dush, atë të inçizoj, dhe mon, sebi që ka mytë shqiptar, ka prej shqiptar në fyt. I vjen buka... Une, une nuk muj me jetu as katun, as muj me jetu në Prishtinë, as kërkon, sebin edhe qenin e kanë... Po, 100 herë ma mirë se ti jeton ai serbi që ja shojnë bukën. O, në, në, ja shojnë bukën, prit, ja, prit, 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 prit. Serbët e katunit tanë. Qeni ka ma shumë po, vlerë po. tash sot. Qeni, qeni, një prostitutk, si thot i thot punë vetët, s'len gjo pa shit moral, të një thonë në nëna shqiptare. O e flliqek, po çfarë nëna hamumit je mërë ti po. E vërtet. Ma se sa çka ke me thonë për fund, se jemi minutat fundit. Për fund, tham ma herët ti me shtrove do pytje, thash. Për shehullin ti pas ke fajt, Musa thash, po thamon. Thash, Jugonostalgjikët edhe spiujt të cilët kanë pru për UDB-n me dëbu nga shteti, mos me i burgos me i dhonë bukë badihava, e, kurse ata që janë marrë me spionazh kanë, kanë, kanë vepru në vazhdimësi edhe në dam të Republikës Kosovës, ata e kanë venin me, dhe dënimin me ka 20 vjet burg. Ne, dë. Për mu pak bile. Dë, dë. Jugonostalgjikët kanë të drejtë me jetu këtu ose në vendin ku kanë hangër bukë. Nëse dojnë me jetu këtu, do të me ndryshu pak vallën edhe po. kongën, kongën edhe vallën, po ata shkojnë edhe në PDK, edhe në AAK, edhe në LDK, ka shumë, edhe në VV. Po. S'ka fjalë, po. po. Nuk diskutohet. Po. Domethonë, kanë të drejtë, se janë qytetarë të këtij veni konsiderohen, edhe kanë të drejtë lëvizjeve të tyne në politikë. Edhe unë kisha dasht me dhonë një mesazh për fund që nuk ban me e sha edhe me fy uniformën e ushtrisë çlirimtare të Kosovës, sepse Bazacan, ajo është e shenjtë, tha dhe Musa ma herët, domethonë, Mu nuk më bën kurgjo dam, po kur po më qesin mu me, domethonë me uniformë të veteranit të ushtrisë çlirimtare të Kosovës dhe pja hekin znaçkën e UÇK-s, pja vnojnë znaçkën e serbëve, po bojna, ose atë logon, se pi tham serbës po bojna si sene, po ajo është poshtërsi po burrë, po se domethonë ajo po ta fyn ty dinjitetin. Nuk, nuk, nuk është e lehtë për një ushtar të UÇK-s me po ashtu. Janë të papranueshme. I kam po, po, e ke po, Hashim Thaçit ja qesin kokardën, veç pak. Tham, mos më pengo. Po. Hashim Thaçit ja qesin atë flamurin serb. Albinin e bojnë shka. E, mu e, tjetrin e tjetrin. E, kjo është punë e këtyne internetaxhive. Apo kupton? Veç një sen e di që as Albini, as jo. Hashimi nuk e besoj. Qyre nashta dama aty këtu kanë bo, po nuk e besoj as njënë që janë që, që ja dojnë të keqen këtij veni. Nga. Hmm. Në koft Hashim Thaçi me Serbi, krejt Serbia në më shkërdheft. Apo një që apo të thonë po. ty. Se unë është ti me dasht ma shumë se unë, kurrë. Pajtohna plotësisht. Asht ata të tjerë. Po edhe unë po tham edhe për Albinin një. Veç, më nali për qatje. Po. Mos ta prishi emisionin për fund. Okej.